Gjykata e Vlorës jep dënimin për Admir Delajn, i mori jetën kreut të njësisë administrative Kotë. Gjykata e Vlorës ka caktuar 18 vite burg për 43 vjeçarin Admir Delaj, akuzuar për vrasjen e kreut të njësisë administrative Kotë Fatmir Hodo. Gjykata ka pranuar pretencën e prokurorisë së Vlorës duke vendosur 18 vite burg për autorin. Ngjarja ndodhi në nëntor të vitit 2018, ku Delaj pas një konflikti për një lokal në Vlorë qelloi me çifte duke lënë të vdekur 64 vjeçarin Hodo, kreu në njësisë administrative.